Do ndalim pa të krimi organizuar, Patjon. Ngjarja dihen Shkodër, familja Fici Lici përplasjet e hershme me një tjetër fis në Shkodër ende nuk dihet kush janë autorët, edhe pse pjesarët fisit Bajri u morën dje në pyetje më pas u lanë të lirë. Ngjarja në Shkodër, saga e Shkodrës, Patjon. Thimi, ngjarja e Shkodrës është një ngjarje e rëndë sepse të gjithë ata që përfshihen në krim janë në fund të ditës njerëz të cilët vjen keq, sidomos të moshës së re, të cilët humbin jetën, dhën pas familje dhe pas një lloj dyshimi që kjo është e dhimbshme. Por më e dhimbshme në ngjarjen e Shkodrës ishte humbja e njerëzve, e jetës së njerëzve të pafajshëm, e kalimtarëve të rastit. Në rast ndjera flut Pasha, një grua e cila bashkë me bashortin e saj ishte thjesht duke kaluar në momentin që atentatorët drejtuan breshërinë e plumbave ndaj target të tyre, dhe gruaja ka humbur jetën dhe nga tjetër burri është duke luftuar për jetën. Tani, kush mban përgjegjësinë në lidhje me këta njerëz? Do me thënë, situata është vërtet, vërtet shumë shqetësuese. Do të kuptojmë që ata e njerës e thjesht të këtit vendi, të cilët përveç se vuajnë të gjithë këtë që vuajnë gjithë shqiptarët, munges në infrastrukturës, pagat e ulta, pensionet pothuajse inexistente, tranzicionin e gjithë Shqipëri, do me thënë, arrijet edhe umeret edhe jeta nga krimi organizuar. Dhe gruaja në fjalë që ka humbur jetën, ka lënë 3 fëmijë jetim, dhe sigurisht të cilët fëmijë të cilët nuk është e qartë nëse edhe babain do ta kenë në jetën e tyre, pasaj ngjarje tragjike. Do të thënë, kjo është një kamban e jashtëzakonshme e alarmit. Dhe prandaj, Thimi, edhe në mesazhet që ne japim, duhet jemi shumë të kujdesshëm kur themi që e po se krimi është duke pastruar hesapet e veta dhe kjo ndodh vetëm në rrethin kriminal. Në fakt në Shqipëri në mënyrë konstante ka pasur viktima të shumta të krimit organizuar të cilës kanë pasur asnjë lloj lidhje me krimin organizuar, por kanë qenë. Fatjon, jam zgjidhur dakord me ty sepse thjesht po rikujtoja zërit e qytetarëve të Shkodrës që mori pak më parë kolega Sara dhe Mushi. Dhe gjithë ishin friksuar. Gjithë, një pjesë e madhe deklaron që ne kemi larguar fëmijët nga Shkodra, një pjesë tjetër thonë që do t'i largojmë sepse nuk rrihet më në këtë qytet për shkak të grupeve kriminale mbi të gjitha Fatjon, ata deklaronin që nga pavësia ose nga korrupsioni përfshira e policisë në lidhet me grupet kriminale. Pra kjo është, le të themi, më e rënda që ndodh në atë qytet, ku ka eksponent policisë që bashkëpunon me grupet kriminale. Edhe nivellet lartë të drejtuese, mos i vim skajt. Po të gjitha bashkë, dhe pastaj ka habip se shqiptarët zgjedhin të largohen nga Shqipëria. Po në si mundet shqiptarët të kenë siguri mbjetës në Shqipëri, kur mund të kalojnë në rrugë dhe mund të vriten nga krimi organizuar, pa pasur asnjë lidhje me krimin organizuar. Mendoj që është një situatë shumë e rëndë, dhe mendoj që duhet të jetë një lloj emergjence kombëtare. Domethënë, kjo gjë nuk kalohet si çdo herë të tjera. Kuptojmë efektet e krimit në njerëz, të cilat deri tani i kemi parë si efekte anësore, jo direkte, po tani po shohim si efekte të drejtpërdrejta, të cilat po u marrin jetën edhe njerëzve. Duhet të kuptojmë ngjarjen e të Veriut që u vra nga një